Përshëndetje të nderuar teleshikues, jemi sot në 45 minuta për të folur për aktualitetin. Në fakt, në qendrën e vëmendjes që nga dita e djeshme pikërisht vendimi që gjykata e krimeve të rënda ka dhënë për Sajmir Tahirin, ai është shpallur i fajshëm për shpërdorim detyre, ndërsa i pafajshëm për akuzat më të rënda që lidheshin me trafikun ndërkombëtar të lëndëve narkotike. Reagimet janë të shumta, pak çaste më parë ka reaguar dhe faktori i rëndësishëm ndërkombëtar, siç është ambasada amerikane dhe ajo britanike, ku reagimi është disi interesant, në fakt ndryshe nga reagimet e opozitës apo pjesëve të tjera të politikës. Të gjitha këto tema, por për të parë se çfarë ndikimi mund të ketë vendimi për Sajmir Tahirin edhe në klimën politike mes mazhorancës dhe opozitës, unë kam të ftuar kryetaren e komisionit të sigurisë në parlamentin tonë, zonjën Ermonela Felaj. Përshëndetje, mirëserdhe zonja Felaj. Faleminderit, faleminderit për ftesën dhe punë të mbarë në nisjet të këtij sezoni të ri për ju. Faleminderit dhe punë të mbarë dhe për ju, besoj do jetë një sezon interesant. Unë ju pa qëllim e përmenda reagimin amerikan është pak i veçantë sepse ka dy qasje. Besoj regjia mund t'i vendos, nuk e di nëse ju e keni lexuar sepse ka pak minuta që ka është publikuar, por aty vlerësohet... Pa ta rastë në ditë. Po, letë themi nëse regje ka gati... Po, vendimi djeshëm kundër ish-ministrit të brëndshëm Sajmir Tahiri demonstron pavarësi në rritje të gjysorit dhe fillimin e fundit të pandyshkueshmërisë për personat me lidhje të forta. Ndërkohë që dënimi i zotit Tahiri për akuzën e shpërdorimit të detyrës sinjalizon një hap të rëndësishëm përpara. Dënimi është shkruajues duke patur parasysh se sa të rënda ishin akuzat. Ata që shpërdorojnë besimin publik dhe shkelin ligjin duhet përballen me pasoja domethënëse. Shtetet Bashkuara do të vazhdojnë të mbeten partner të Shqipërisë në mbështetje të përparimit të mëtejshëm të reformës në drejtësi, transparencës dhe qeverisjes së mirë. Ju, zonja Felaj, si e lexoni këtë reagim të Shtetit të Bashkuar të Amerikës? Në fakt, reagimi është i lidhur me një vendim që gjykata ka dhënë ditën e djeshme. Po. Ndaj ish-ministrit Sajmir Tahiri dhe për hir të vërtetës unë nuk do kisha komente rreth vendimit. Po. Jo, këtu vlerësohet. Për faktin e tjerë, sepse ne kemi vlerësuar dhe konsiderojmë dhe kështu është që çështje drejtësisë. Megjithatë, unë nuk mund të ri pa bërë disa konstatime. Po. Që i gjej në disa pika të përbashkëta edhe me konsideratat që ka shprehur ditën e sotme ambasada amerikane. Po. Së pari, ish-ministri Sajmir Tahiri është dënuar nga gjykata. Po. Dhe është dënuar me burgim. Fakti kushtit që përmendet si dënim, në fakt është vetëm një mënyrë e uajtjes së dënimit. Pra kjo nuk përjashton, po, ose nuk vën në dyshim që ish-ministri Tahiri është dënuar me burgim për kryerjen e veprës penale të shpërdorimit detyrës nga ana e gjykatës shkallës parë për kryerjen. Kjo është ajo pjesa e parë që vlerësohet. Nga ana tjetër kujtoj dhe këto janë konstatimet e tjera që unë dua të bëj, që është i pari ministri besoj që shkon para gjykatës edhe dënohet, merr një dënim me burg. Pra, një ish-ministër i mazhorancës me partinë e tij në pushtet, por që natyrisht u përball me drejtësinë dhe drejtësia ndaj tij dha një dënim. Kjo patjetër që është një hap shumë i rëndësishëm, që tregon në të njëjtën kohë edhe sjelljen e ndryshme të mazhorancës në raport me organet e drejtësisë. Kam shumë se 2 vjet që ish-ministri Tahiri përballet me organet e drejtësisë dhe sigurisht ka qenë i shkëputur, i ndar nga çdo lloj privilegji ndaj çdo lloj detyre ose pushteti që i jepte Partia Socialiste. Në të shkuarën jo të largët, po të afërt, asnjë ministër i opozitës si sot e kemi në rrugë nuk ka shkuar në gjykatë, nuk ka shkuar në gjykatë, jo më të jetë përballur me një dënim. Pa. E pra në Shqipëri kanë humbur jetën njerëz si pasojë e korrupsionit, kemi 26 të vdekur në Gërdec, u vran 4 vet në bulevard dhe ish-ministri i brendshëm në raport me ish-ministrin e brendshëm Tahiri nuk ka mbajtur asnjë lloj përgjegjësie. Dhe për më tepër, ky ish-ministër, ministrat të tjerë vazhdojnë të gëzojnë të njëjtat privilegje sikur ishin edhe në mazhorancë. Megjithatë, një konstatim tjetër që un kam, ne kemi bërë kallëzime për ministrat e PD-s, sapo që erdhën në pushtet në vitin 2013. Po. Dhe nuk dihet se çfarë bërë me ato kallëzime. Nuk ka pasur asnjë lloj vëmendje mediatike. Tani un nuk di ti vë emër se media është penguar që të raportojë mbi vimësinë atyre rasteve, por ne kemi kallëzuar ministrin e financave të PD-s, kemi kallëzuar ministrin e kulturës të PD-s, kemi kallëzuar ministrin e arsimit të PD-s, kemi kallëzuar ministrin e mbrojtjes të PD-s, e të tjerë ministra, ministrin e energjisë të PD-s, por askush nuk di të thotë sot se cili ka qenë fati atyre çështjeve, se çfarë u bë me këto njerëz. Kjo është një diferencë tjetër.
çështja në fjalë ka qenë vazhdimisht e ndjekur nga media. Dhe ky është një hap, dhe kjo është një gjë e mirë, sepse tregon, do t'ua them dhe atë, sepse tregon që media ka qenë e lirë ndaj çdo lloj presioni. A ka pasur mundësinë që ta ndjeki çështjen, madje ta ndjeki edhe në kohë reale dhe t'i japi të dhëna publikut për vimësinë e saj. Mirë, vetëm ka një kjo më parë, kjo më parë nuk ka ndodhur. Do sa sa i përket konsideratës, asnjë ministër të PD-s nuk është akuzuar kaq rëndë sa ish ministri juaj për trafik ndërkombëtar droge. Akuzat rastje ju duken akuza më të lehta se akuzat për ato kanë qenë akuza politike, por jo nuk kanë qenë akuza politike, sa ne kemi pasur viktima konkrete. Po dakord, por nuk ka pasur një akuzë politike. Çështjet e korrupsionit nuk janë as pak më të lehta se çka çështjet e për cilat akuzohet ish ministri Tahiri. Kështu që nuk ka vlerë këtu tani të vëmë peshorën dhe të themi, po diferenca është e qartë. Asnjë ish ministër i pushtetit të dikurshëm nuk ka shkuar në gjykatë, nuk ka shkuar jo më të përballet në gjykatën dhe të marrë një dënim nga gjykata sikundër ka ndodhur në rastin konkret. Pra, ka një diferencë shumë të qartë, që besoj bjem dakord të gjithë, unë jam e gjykimit që edhe njerëz të thjesht të pyesim për te kësaj mizaskene ku ne të dy ndodhemi, sigurisht që ata besoj që do të mbanin të njëjtin qëndrim, sepse gjëja është kaq evidente e kaq e dukshme. Nësa pjesa tjetër unë besoj që është një konstatim i natyrës të thjesht, pra për akuzën e shpërdorimit të detyrës është shënuar një hap i rëndësishëm përpara, po pse? Se është dënim me burgim. Nuk është dhënë një dënim i ulët, është dhënë një dënim e burgim. Dënimi ka qenë shkruar. Ndërsa për sa i takon pjesës tjetër, zonja Felaqe, më lejoni që t'ju kujtoj, të paktën këtë do ta bëj edhe si profesioniste në fushë, që dënimi vjen në proporcion me faktet, të cilat provohen si të vërteta. Gjykata ka ruajtur qëndrimin që kjo akuza shpërdorimi detyrës është akuza që provohen ndaj ish ministrit Tahiri, ndërsa për akuzat e tjera me sa duket qartësisht nga vendimi, gjykata ka qëndrimin, ka bindjen e saj që ato akuza nuk qëndrojnë. Kështu që për akuzën që ngelet, sigurisht që dënimi është në proporcion. Jo, vetëm diçka dhe më pas do kalojmë tek ata që shpërdorojnë besimin, thotë Shtetet Bashkuara të Amerikës, besimin publik dhe shkelin ligjin duhet përballen me pasojat, domethënë se sipas jush i referohet kjo fjali, i referohet treshës së gjysorit që dha një vendim shkurajues për akuzat e rënda? Jo, unë besoj që ky pohim është një pohim i natyrës më të përgjithshme, edhe që do të vlente për çdo rast. Dhe pasojat jo domosdoshmërisht janë thjesht edhe vetëm ato që lidhen me efektet e një vendimi penal, një dënimi, po pasojat janë edhe të tjera. Dhe në ndërkohë, meqense ne po flasim për ish-ministrin Tahiri, ish-ministri Tahiri i ka pësuar të gjitha këto ndëshkime, nëse do thoshim, sepse nuk është më në detyrën e ministrit, nuk është më deputet i Partisë Socialiste, është i larguar nga çdo lloj detyre në Partinë Socialiste, pra është një qytetar i lirë që u përball me drejtësinë, por që për asnjë rast nuk pati ndihmën, le të themi në thonjza, të partisë nga e cila ai vjen, dhe nuk pati asnjë ndërhyrje ndaj organit drejtësisë. Në këto 2 vjet nuk është bërë evidente asnjëherë ndonjë fakt i cili të pohohej përpara publikut që gjykatësit ose prokurorët e kësaj çështje janë vënë në kushtet e presionit për të dënuar ose jo ish ministrin Tahiri. Pra, linja jonë ndarëse ka qenë e qartë, nga fillimi në fund. Për ne është një çështje drejtësisë dhe e tillë duhet të mbetet. Jo vetëm për këtë rast, por për çfarëdo rasti që mund të lindë ose të dalë në vazhdimësi. Vetëm do doja një kuriozitet, ndoshta nuk ka shumë rëndësi, por publiku mund të jetë e rëndësishme, edhe si ekspert e fushës. Shërbimi i provës, si çfarë do të thotë, si kryhet, si zbatohet ky dënim? Çfarë do të bëjë Sajmir Tahiri me këtë dënim, pra të nga burg që është kthyer në shërbim prove? Duhet paraqitet, a duhet bëj punë komuniteta, si është? Po ka disa mënyra se si zbatohet një vendim i tillë. Një nga ato mënyra është edhe kryerja e punëve në interes publik. Po gjithmonë në raportin një të dënuari, po kur përcaktohet kjo? I cili vihet në provë, përcaktohet në vendimin e gjykatës dhe pastaj është shërbimi i provës ai që detyrohet të zbatojë vendimin që ka dhënë gjykata. Normalisht vendimi që është dhënë dje nuk është një vendim përfundimtar, sepse do duhet që çështja të vijojë edhe në shkallën e dytë. Sigurisht edhe ish-ministri Tahiri ka thënë që do të ankimoj çështjen sepse ai kërkon pafajësi për këtë çështje, ndërkohë që edhe prokuroria e shprehur gjatë ditës sotme që do ta ankimoj çështjen. Pra, e gjitha ngelet për tu parë në vijim. Po gjithsesi deri tani çfarë duhet bëj? Vendimi form deri tani. Ky nuk është një vendim që ekzekutohet. Vendimi që ekzekutohet është vendimi që merr formë të prerë. Dhe vendimi merr formë të prerë në dy mënyra. Në rast se nuk kundërshtohet brenda një afati të caktuar
ose me dhënien e vendimit nga ana e shkallës së dytë, që mund të jetë një vendim që lën fuqi vendimin e shkallës së parë, mund të jetë një vendim që e ndryshon. Pra, është një disponim që do të ketë gjykata e apelit për krimet e rënda për çështjen në fjalë. Dhe vetëm vendimi i asaj gjykate, ai është vendimi i formës prerë që do të ekzekutohet dhe pastaj mund të flasim dhe për mënyrën konkrete të ekzekutimit. Një pyetje sërish teknike dhe doja një përgjigje teknike zonja Felaj, ky dënim e penalizon në Sajmir Tahirin pas periudhës vuajtjes së dënimit nga të marrurit me politikë, pra e kap ligji dekriminalizimit me këtë dënim apo jo? Vetëm mos marrim specifikisht Sajmir Tahirin, por çdo person që donohet natyrisht që penalizohet. Jo, dënimi është përdorim detyre. Në kuptim të ligjit të dekriminalizimit ose ligjit për garantimin e integritetit të personave që zgjidhen ose emrohen në funksione publike. Patjetër që është një dënim i cili e penalizon. Që nuk, pra ai nuk mund merret më, s'mund të jetë më as deputet as mund të zgjidhet ose të ushtrojë detyra në administrata publike. Me një dënim të tillë kushdo i dënuar nuk do të mund të ushtronte këto detyra. Është qartë. Pavarësisht se gjykata thotë se dënimi po është 5 vjet, është bër 3.4 zbritja e kohës për shkak të gjykimit të shkurtuar, ndërsa pjesa tjetër është mënyrë e vuajtjes së dënimit, nuk është dënimi vetë. Jo, jam dakord, por se dy dënime e njeh ligji kryesore, dënimi me gjatë ose dënimi me burgim. Po dënimi me burgim ekzekutohet në disa mënyra. Një nga këto mënyra është se maksimumi dënimi ka qenë deri në 5 vjet ose vënja në provë. Vënja në provë, por jo, ju pyeta sepse gjykata kishte përcaktuar që për një periudhë 3 vjeçare deri në vuajtjen e dënimit ai nuk mund të ketë të drejtë të ketë funksione publike. Po ju po thoni përgjithmonë tani me këtë ligj të kënaqësimit, ai është i përjashtuar. Në çdo rast do duhet të referohemi një vendimi përfundimtar. Përfundimtar. Jo, por supozojmë që është ky vendimi përfundimtar. Nëse ne flasim për një vendim përfundimtar, ligji i dekriminalizimit është i qartë. Është i qartë. Ai vendos pengesa për personat e dënuar me burgim. Që do thotë karriera, supozojmë karriera politike e Sajmir Tahirit ka përfunduar. Nuk është se është në një tragjedi e madhe, po duhet të kuptoj për publikun. Karriera e çdo kujt do përfundon. Është çdo kujt. Në rast se do kishte këtë vendim gjykate. Ky është ligji që ne kemi miratuar në Kuvendin e Shqipërisë. Kthehemi pak politikisht dhe të falenderoj për këtë sqarime teknike, sepse deri tani shumë edhe gazetarë nuk kanë qenë të qartë në rast se kishte mundësi, apo çfarë mund ndodhë këtë etutje. Por, dënimi i shpërdorimit të detyrës, në një farë mënyre, është një dënim politike edhe për majorancën qeverinë tuaj, sa i ka qenë ministri juaj? Dënimet e gjykatës duhet të jenë dënimet e ligjit, nuk duhet të jenë dënimet e politikës. Politika i ka vendosur qartë vija ndarëse për raste të tilla. Ne si Parti Socialiste, besoj që asnjëherë nuk kemi mënuar, asnjëherë nuk kemi shmangur, përkundrazi jemi munduar që të ruajmë sjellje sa më të drejta përkundrejt publikut edhe besimit që ato na kanë dhënë. Kështu që në një farë mënyrë unë besoj që ne kemi vendosur dhe një standard sjellje që besoj që t'u vlejë edhe forcave të tjera politike. Edhe rasti i vendimit që ne jemi duke diskutuar, tek e fundit ai shpreh një standard të vendimarrjes së gjykatave, gjykata të cilat nuk ndjehen të presuara për të dhënë një dënim. Nuk ndjehen të presuara as për të bërë një cilësim të fakteve juridike ndryshe nga sa ishin reklamuar deri tani nga ana e prokurorisë, kështu që. Po. Po, megjithatë nuk e dim, në gjykata e apelit to janë të para të këndvështrime. Zonja Felaj, gjykata e apelit. Po ti insistoni akoma më shumë edhe unë në një farë mënyrë do kisha atë përgjigjen që ka dhënë sot ambasadori delegacionit të Bashkimit Evropian, edhe unë kam qenë një prokurore dikur, edhe natyrisht është pak e vështirë nganjëherë ta ndash. Po ambasadori është diplomat. Ndash profesionin nga detyra, edhe ai e pati vështirë me çfarë ta ndante profesionin e mbarshëm nga detyra. Po. Pra për të qenë korrekt, nëse do duhet të ndanim diçka me ju apo me publikun, do duhet i referoheshim një vendimi të zbardhur për të kuptuar. Po gjithsesi unë jam e bindjes që ne duhet të respektojmë mendimin e gjykatave. Po padyshim. Domethënë, plus që kemi as nga t'ia mbajmë. Edhe reforma në drejtësi këtë. Si do që në fundore këtë qëllim ka, të ofrojë një trup të besueshme të gjyqtarëve dhe prokurorëve, por që në finale vendimet e tyre të mos jenë kaq të debatueshme, kaq të diskutueshme, sepse përndryshe ne vëmë në dyshim elementin më të rëndësishëm që duhet të ketë gjyqësori, pavarësinë. Megjithatë, zonja Felaj, nëse si ekspertë sërish, nëse supozojmë që nesër çështja shkon në apel, gjykata e apelit ka tre opsione, pra mund ta shpallë krejtësisht pa fajshëm, mund ta shpallë të fajshëm edhe për akuzat e tjera, dhe opsioni i tretë të lërë këtë vendim që ka gjykata e faktit, cilat janë hapësirat që mund të veprojë gjykata e apelit. Në të njëjtën mënyrë si dhe gjykata e faktit. Pra mund ta marrë dhe nga e para në rishqyrtim. Gjykata e apelit që ka në dispozicion apo që kishte në dispozicion gjykata e faktit i ka dhe gjykata e apelit.
Pra nuk shef vetëm procedurat, por mund ta marrë në themel çështjen. Gjykimi i apelit është një gjykim i ndryshëm nga gjykata e lartë. Ka shkaqe për të iniciuar një gjykim në gjykatën e lartë. Jo çfarë do lloj shkaku mund të përbëj bazë për nisjen e një gjykimi në gjykatën e lartë, ndërkohë që gjykimi i apelit është një gjykim pothuajse i ngjashëm me gjykimin që ndodh në shkallë të parë. Në qartë, ju parashikoni përderisa ka pasur gjykim të shkurtuar në gjykatën e faktit dhe në apel një proces të shkurtër. Nuk e di këtë, nuk di ta them, sepse është vendimarrje e gjykatës edhe për sa i takon vendimarrjes për zhvillimin e gjykimit të shkurtuar ose jo. Megjithatë, kështu që do bëja gabim nëse do komentoja diçka në këtë pjesë. Jo. Po, është ekskluziviteti i gjykatës për të gjykuar, për të dhënë vendimin përfundimtar në lidhje me këtë çështje në fjalë. Zoja Felaj, megjithatë dua t'ju bëj një pyetje që ka të bëjë me majorancën. A e ka turbulluar kjo vendimarrje majorancën tuaj? Pra si ndjeni ju, sepse tani unë do të kem mundësi t'ju vendos në një akuzë që ka bërë Partia Demokratike sot, po si ndjeni me këtë? Sido që të jetë, ju e theksuat dhe në fillim dhe me drejtë në cilësinë e një eksperte që Samir Tahiri u dënua, nuk është se u shpalli pa fajshëm. Shikoni, ne nëse mund ta shpreh kështu, në fakt nuk është se po gjej një fjalë tjetër aq të përshtatshme. Ne llogarit me ish kolegun në fjalë apo dhe me kolegë të tjerë që janë ekspozuar ndaj rasteve që i kanë detyruar të përballen me drejtsinë, i kemi bërë që më parë. Kështu që kanë mbaruar edhe ato ndjesi që ishin momentin e parë, momentin final, kemi qëndrojmë të ndarë, qëndrojmë larg atyre zhvillimeve që në fakt i ka për detyrë të çojë përpara drejtësia. Kështu që në këtë rast besoj që kemi qenë njësoj si të gjithë dhe kemi dëgjuar njësoj si të gjithë. Për te pastaj konstatimeve që zonjëra pal bën, por unë besoj që konstatimet që vura në duke janë konstatime që spikatin me njëherë, që në pamjet parë. Edhe në të opinion, me sa shoh, nuk jemi të vetëm. Zoja Felaj, Samir Tahiri është i përjashtuar nga funksionet publike, do të thotë është i përjashtuar dhe nga funksionet partijake, apo jo? Pavarësisht sa është larguar, pra, e ka të vështirë këtë etutje Samir Tahiri të rikthehet në PS, ose e ka të pamundur, qoftë edhe se ligjërisht nuk e pengon askush, sepse në një organizatë partijake mund të futet kushdo, po është një kriter i Partisë Socialiste? Shikoni, askush, as Partia Socialiste, as në ndonjë lloj entiteti tjetër, gjymon, është në gjendje të gjymojë bindjet e brendshme të dikujt. Po, patjetër. Kështu që as për rastin në fjalë nuk do të kisha një përgjigje, por ne për të filluar punë në institucione që ku zgjidhesh, apo në institucione të cilat janë institucione kushtetuese, të pavarura, të krijuara si të tilla me ligj, në administratë publike, në institucione të rëndësishme të sigurisë kombëtare, kemi vënë pengesa qartësisht për të gjithë ata që kanë dënime me burgim, më tej akoma për gjithë ata ndaj cilëve është dhënë një masë sigurimi nga një autoritet ose nga një shteti bashkimit evropian, shtetet bashkuara, Australisë dhe Kanadas, ka pengesë pashtu për të gjithë ata ndaj të cilëve është disponuar me një masë dëbimi apo një urdhër kërkimi. Kështu që nëse i rrim strikt para shikimit të ligjit, unë e shoh të vështirë që pothuajse të pamundur që në një afat kohor të gjatë këto persona të mund të rikthehen në jetën publike ose ushtrimit detyrave në organet më të rëndësishme, le të themi shtetërore, edhe ligji me këtë premisë u bë. Po. Qenia në ato organe presupozon edhe që publiku ka investuar besimin më të lartë. Në mënyrë që ne publikun ta garantojmë në besimin që ai investon, do duhet që të urim strikt atyre parashikimeve që përmban ligji dhe për më tepër zbatimit të tyre. Deri tani unë nuk di ndonjë rast që Partia Socialiste të ketë inkurajuar dikë të vazhdojë të qëndrojë në detyrë në momentin që ligji i dekriminalizimit është zbuluar si një pengesë për vjedhimin e detyrë. Nuk ka asnjë rast të vetëm dhe kjo është, përveç se është një sjellje mirë, është edhe inkurajim që në rast se ka nevojë dhe në fakt edhe këtu gjej rastin të shpreh që kryeministri Rama është shprehur i pari për nevojën për ta përmirësuar ligjin, patjetër që ne kemi të gjitha potencialet dhe mundësitë që ligjin ta përmirësojmë më tepër dhe kjo barierë që e kemi vendosur së bashku me opozitën të jetë një barierë akoma dhe më e fortë dhe më e qëndrueshme dhe më rezultative. Ndjekim tani pak çaste se si ka reaguar numri 2 i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi dhe menjëherë për të thënë me zonjën Felaj çfarë mund të ndikojë ky vendim në klimën politike mes palëve ku duket se gjërat po afrohen pas disa lëvizjeve që janë bërë edhe nga Partia Socialiste. Ndjekim deklaratën e sotme të Gazmend Bardhi.
Rasti Sajmir Tahirit u tregoj shqiptarve se Edi Rama dhe Sajmir Tahiri janë një, janë pjesë e të njëjtës kupol mafioze që e shëndëroi Shqipërinë në parajsën e krimit organizuar dhe të kultivimit e trafikimit ndërkombëtar të drogës. Rasti i Sajmir Tahirit u tregoj shqiptarve se drejtësia në Shqipëri është e pashpres, përsa ko ajo do të vazhdoj të mbahet penga kryeministri i cili qëndron në pushtet me votat e blera me bandat e trafikut ndërkombëtar të drogës. Rasti i Sajmir Tahirit u tregoj shqiptarve se me Edi Ramën kryeministër, krye prokuror dhe krye gjukatës nuk kanë dëshkim nga drejtësia as për krimin dhe as për politikanët e lidhur me krimin. Ndryshe nga ju, zonja Felaj, e ka bërë edhe më mosbesues opozitën ky vendim i gjykatës. Duket se opozita mendon që ju e keni kapur tashmë sistemin, qoftë edhe atë të rritur. Rasti i Sajmirit Tahirit është një nga ato raste i parë që shpresohet mos jetë i vetmi që duhet i tregojë Partisë Demokratike, po, që drejtësia nuk duhet të flasë dhe nuk do të flasë në fakt, mbasi të jetë përfunduar dhe reforma në drejtësi me gjuhën e spikerave politik. Drejtësia duhet të flasë me gjuhën e fakteve dhe të provave. Sepse atë detyru ka dhënë kushtetuta dhe ligji. Atë kemi pranuar gjithë së bashku, të sa kemi votuar kushtetur në Republikës Shqipërisë. Dhe kështu funksionon në çdo vend të qytetruar të asaj bote demokratike që ne pretendojmë çdo ditë se jemi aq të zjarrt dhe duam të bashkohemi. Nëse duhet të bashkohemi, natyrisht duhet ta fillojmë respektin që këtu. Ti lejojmë organet të bëjnë punën e tyre, të thonë fjalën e tyre, të pa qenë nevoja që ato të linçohen për vendimin që morën ose për gjën që shqiptuan. Po kjo ndodh rëndom në Shqipëri, në fakt, edhe ne harrojmë që në fund fundit, duke ulur vlerën e organeve, ne kemi bërë një dëm vetes, sepse ato organe nuk do të jenë më me forcën, me energjinë për të vepruar sipas ligjit. Por gjithmonë do të kujdese se cila do të jetë sjellja e politikës, se cila do të jetë sjellja e medias përkundrejt asaj që ato shqiptojnë. Por nuk është se publiku nuk ka të drejtë në këtë mosbesim ndaj organeve të drejtësisë. Ju vetë thatë që keni çuar disa akuza ndaj ish ministrave demokratë dhe nuk është bërë asnjë gjë. Po ndërkohë, ne nuk kemi ndalur vetëm këtu. Sepse ne ndërmorëm një prej reformave më të mëdha që janë ndërmarrë ndonjëherë në vend, siç është reforma në drejtësi. Po. Kështu që sjellja jo nuk kanë qenë as pak pasive, nuk ka qenë ajo e spektatorit, por ka qenë një sjellje proaktive për të ndryshuar gjëra dhe ne shpresojmë fort që rezultatet e para kanë filluar të shfaqen. Janë një sër gjyqtarësh dhe prokurorësh që nuk kanë kaluar vetingun, sekondur ke edhe një numër tjetër gjyqtarësh dhe prokurorësh që e kanë kaluar testin e vetingut. Dhe vijojnë natyrisht të performojnë në detyrën e tyre. Duke u kthyer te klima politike, se pati sinjale që paktën edhe nga apelet ndërkombëtare që duket se ka një afrim mes majorancës dhe opozitës, zonja Felaj, kjo vendimarrje për Tahir mund ta ashpërsoj sërish apo gjërat po shkojnë drejt një tryezë dialogus? Çfarë po ndodh? Nuk e kam menduar që kjo vendimarrje për ish-ministrin Tahiri do të kishte ndonjë ose ka ndonjë ndikim në sjelljen e palëve politike. Sepse opozita e rrugore, se besoj që tani më e ka fituar natyrshëm këtë emërtim. Ja, etiketimi i kryeministrit, ai është. Dakord, po i ka këto batuta. I shkon i ri për shtat edhe. Ani i shkon si shkon, nuk e di. Edhe besoj që është bërë shprehje për të gjithë. Nëse si të qoftë, opozita ka qëndruar në të njëjtat pozicione. Po. Pra, po krahasoj pozicionet para zgjedhjeve të 30 qershorit dhe mbas 30 qershorit. Ndërkohë që nga majoranca ka një ndryshim në qëndrimet e veta. Po. Ose themi që ndryshimi ka lindur dhe më parë, por është bërë dhe më i shprehur, që pavarësisht se opozita nuk përfaqësohet më në parlament, sepse vendosi që ti djeg mandatet e veta, ajo është e ftuar që të jetë bashkautore, bashkëpjesëtarëse në reformën tjetër më të madhe që kërkohet Shqipërisë të kryes, siç është reforma zgjedhore. Po. Jo më larg se sa dje, kryeministri i vendit i ka nisur një letër publike krerëve të opozitës, me qëllim që ata të fillojnë dhe të reflektojnë për qëndrimin e tyre dhe të bëhen pjesë e kësaj reforme. Dhe nga çfarë un kam ndjekur, konstatoj që disa prej tyre janë dakord të bashkohen në tavolinën e reformës zgjedhore. Ndërkohë, pra ka një çarje brenda kampit të opozitës. Ata vetë nuk janë në unison, nuk janë në të njëjtin qëndrim, nuk janë koherent me atë çfarë kanë thënë më parë. Po, për te këtyre ftesa jonë vlen, ftesa jonë qëndron dhe ajo është nevojshme jo për të siguruar majorancës në një avantaj, po për të siguruar vëndit, stabilitet dhe mundësi për të ecur përpara dhe jo
ngecjet e erpastershme. Po edhe ju e keni hedhur një hap për të kaluar situatën. Ndryshe kësaj radhe zonja Felaj, zoti Gjiknuri ka deklaruar me vullnet të lirë që do largohet nga kryetari i komisionit. Tani pyetja është, do të largohet nëse opozita vendos që të kthehet në komisionin e reformës zgjedhore ose në sak një nga kushtet të bashkohet komisionit të reformës zgjedhore. Po dakord, ndryshe zoti Gjiknuri nuk ka asnjë arsye pse të largohet nga komisioni i reformës zgjedhore. Nuk të largohet pse e thot opozita ose pse akuzon opozita. Po, ka diçka që e lidh atë me çështjet e fabrikimit të shpifjeve. Po, nuk ka kre të Partisë Socialiste, nuk ka funksionar të lartë të Partisë Socialiste që të mos jetë bërë objekt i shpifjeve nga ana e opozitës dhe përkatësisht e Partisë Demokratike. Rasti Gjiknurit është çështje përgjime, zonja Felaj. Ju e dini shumë mirë tani. Ju lutem se ne po kthehemi në një diskutim tjetër. Ai nuk është përgjimi, ai është një përgjim ku ai del ashtu si del. Po, ju keni dëgjuar një bisedë, po pse çdo lloj bisede dhe çdo fjalë e thon ju mendoni? Moralisht është edhe dënueshme. Moralisht mua nuk më pëlqen. Mund penalisht mund mos ketë asgjë zonja Gjiknurit sepse vendos gjykata. Po moralisht çdo keqje ka Partia Socialiste, s'ka kuadër të tjerë për të diskutuar. E merrni dhe mbi bazën e cilës bëni analizë, është diçka tërësisht e shkëputur nga konteksti. Që jam e bindur e vendosur në kontekstin real të ndodhjes së gjërave, tregon të qartë që aty nuk ka absolutisht asnjë gjë për të penalizuar. Po, dakord, po. Natyrisht që zhurma është bërë madhe, sepse ishte edhe interesi i opozitës që në sajt të kësaj zhurme të fitonte kredibilitet politik, kredite që nuk i fitoi asnjëherë, sepse zgjedhjet u kryen edhe me Edi Rama, zgjedhjet u bën në 30 qershor. Kryebashkiakët e rinj të 61 bashkive janë në zyrat e tyre, edhe pse opozita kishte kërcënuar që nuk do të lejonte që të futeshin. Dhe ndërkohë, menaxhimi i komuniteteve në çdo njërin prej këtyre bashkive vijon normalisht. Megjithatë, zonja Felaj, atëherë pse po largohet Damian Gjiknuri? Është Damian Gjiknuri nuk është larguar. Edhe ka deklaruar që do largohet. Denisun do të lutesha se e kam të vështirë që të jap përgjigje duke supozuar situata. Do ishte e mira që ne të rinim situatën siç është. Dhe mbi atë situatë pra është do vijoj të jetë kryetari i komisionit. Ose të mund të shpreha dhe un gjykimin tim. Damian Gjiknuri është kryetar i reformës zgjedhore. Po ka shprehur hapur vullnetin dje në parlament që po, do të largohen. Dhe kjo vlen për të përshëndetur. Po pikrisht pra, për sa i takon, asaj çfarë ai ka shprehur. Se ka ndarë mendjen, por pra, zot, jo, nuk është problemi, ka ndarë mendjen. Ka thënë Gjiknuri tha un jam për një interes më të lartë, po zoti Gjiknuri nuk ka thënë as më shumë, as më pak, por ka thënë që interesi bërjes së reformës zgjedhore është një interes shumë i lartë për vendin. Dhe është më i lartë se sa qenia e Gjiknurit apo e dikujt tjetër nga Partia Socialiste bashkëkryetari i reformës zgjedhore. Pra për ne nuk ka kaq rëndësi se cili person do të jetë në ato tavolinë, se natyrisht reforma zgjedhore nuk do të jetë monopol i një apo dy personave, por reforma zgjedhore shpresojmë të jetë produkt i një konsensusi të gjerë dhe të mund vërtet të shënojë një ndryshim thelbësor në të gjithë mënyrën se si zhvillohen zgjedhjet në Shqipëri. Megjithatë, zonja Felaj, dua t'ju pyes pak për reformën zgjedhore. Ka një, le të themi, një qasje të hapur të partive të vogla kryesisht, por edhe të opozitës së re për ta ndryshuar sistemin. Ndërkohë që qasja juaj dhe e Partisë Demokratike, me sa duhet këtu bashkoheni, është që për të mos e ndryshuar sistemin. Pse? Shikoni Denis, ne vim nga e përvojë ku sistemin e kemi provuar atë sistem që thonë sot partitë e vogla, ose kërkojmë partitë e vogla. Majoritar, proporcional. Fakti që i kemi provuar të dyja këto sisteme, e bashkuar edhe me eksperiencën e vendeve të tjera, na konfirmon qartësisht që asnjë sistem nuk ka vetëm avantazhe. Çdo sistem ka avantazhe dhe disavantazhe të veta. Pa. Dhe e mira do të ishte që disavantazhet në çfarëdo lloj sistemi që të mund të zgjidhë ato të korrigjoheshin ose të mund të minimizoheshin. Por sistemi që ne zbatojmë, fjala vjen, është një sistem i cili mundsoi futjen e më të rinjve në politik, i cili i dha hov dhe i dha, si më thon, mundësi për fajësimi të grave në politik. Po. Nëse do të vijoni me sistemin e mbarshëm, ne do ishim besojnë ato numra pothuajse inekzistent të grave në kuvendin e Shqipërisë. Pra i kemi marr avantazhe këtij sistemi. Kështu që nëse do diskutojmë dhe për nevojën për ta ndryshuar sistemin ose jo, kjo nuk ka për të qenë thjesht një diskutim i tipit unë e dua, unë së dua. Po, ma do mendja që do të jetë një diskutim i ballafaqimit të qartë të avantazheve që sjell për Shqipërinë secili nga ato sisteme. Okej. Okay. Kështu që po, është një çështje shumë komplekse që nuk mundemi ta ezaurojmë duke qëndruar
se me thonë partizan të një krau dhe të një krau tjetër. Zonja Filajt, mbledhim pak edhe tek ato që u cilësuan si nëndë kushtet e integrimit. Ju besoj keni lexuar, dy mos gaboj i referoheshin reformës zgjedhore dhe shtat ishin për reformën drejtësi. Ndërkohë në fund pika 9 lidhej me atë që thuaj ose që ka të bëjë me rezultatin e 30 qershorit dhe që duhet të jetë gjykata kushtetuese të zgjidh një herë mirë dilemën e zgjedhjes së 30 qershorit dhe rezultatin është apo jo i vlefshëm. Në rast se gjykata kushtetuese për arsyet argumenteve saj kur të krijohet do ta rrëzonte rezultatin e 30 qershorit, çfarë do të ishte për Partinë Socialiste? Do të kishim zgjedhje? Para unë do thosha që unë këto kushte që ju sa po përmendët, nuk i kam lexuar si kushte të dala në mënyrë formale nga ndonjë strukturë e bashkimit evropian. Po nga grupi më i madh i Bundestagut në Gjermani, mbi të cilët varet dhe kancelara Merkel. Janë kushte të përfolura, po nuk ka asgjë ende formale. Ndërkohë që ajo që unë ndjej edhe nga takime ku kam pasur rastin të marr pjesë, siç ishte takimi i fundit i gjithë kryetarëve të Komisionit të Politikave të Jashtme dhe të Sigurisë që u mbahet në Finland, me rastin që Finlanda ka marrë presidencën e Bashkimit Evropian, është që ndjen një mbështetje dhe një opinion shumë pozitiv për çështjen e qenies pro hapjes negociatave për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Po. Edhe në raportin që u lexua në atë konferencë ndërparlamentare që u mbahet në Helsinki, ku i ftuar ishte ndër të tjera edhe vetë presidentin Finlandës, qëndrimi ishte jashtëzakonisht pozitiv për Shqipërinë dhe për Maqedoninë e Veriut. Kështu që sinjalet që ne kemi marrë, jo vetëm nga kjo mbledhje, por edhe nga takime të tjera të rëndësishme dhe të nivelit të lartë, janë inkurajuese për Shqipërinë, kështu që ne besojmë që negociata do çelën. Momenti i çeljes negociatave nuk është një moment relaksi, absolutisht, sepse ai do duhet ta përfshijë Shqipërinë në kapitull tjetër, siç është ai i zbatimit të shumë detyrimeve që lidhen me qenien anëtar me të drejta të plota i Bashkimit Evropian. Kështu që hapet një kapitull tjetër i një pune shumë të madhe që do na duhet të përgjigjemi natyrisht me kapacitetet të plota njerëzore dhe kapacitetet të mira. Zoja Felaj, megjithatë profesionale. Nësa për pyetjen që ju më bëni, po, ose për versionin që ju ngrini në rast se do ketë një shqyrtim nga gjykata kushtetuese, unë du të vë në vëmendje vetëm kaq, që gjykata kushtetuese e Shqipërisë, vendimet e së cilës votohen në fletorën zyrtare, janë të detyrueshme. Ne shërbejmë për unifikimin e pothuajse të gjithë partive. Do ishte një goditje politike fuqinë e ligjit. Po. Për një rast të ngjashëm janë shprehur po në zgjedhjet e vitit 2017 dhe kanë konsideruar dekretin e presidentit të Republikës për zgjedhjet si një akt administrativ individual. Ishte pikërisht ky vendimi më parashëm i gjykatës kushtetuese, po, e cila i dha të drejtë kolegjit zgjedhor që të merrte në shqyrtim çështjen e dekretit të 30 qershorit dhe pastaj dhe veprimit që kreu presidenti i Republikës. Kështu që unë nuk shoh asnjë lloj mundësie për të vënë në dyshim zgjedhjet e 30 qershorit. Jo, ju e dini që zgjedhjet e 30 qershorit janë njohur nga faktori ndërkombëtar, zgjedhjet e 30 qershorit janë njohur edhe nga OSBE, Odiri qartësisht dhe pavarësisht vërtetëve që ato kanë pasur për zgjedhjet, por është natyrshme të kishte vërtetje sepse të gjitha ato që OSBE Odiri ka vërejtur në lidhje me zgjedhjet në Shqipëri, nuk mundun që të reflektoheshin në ndonjë ndryshim në kodin zgjedhor, sepse reforma zgjedhore, edhe pse nisi, ajo u pamundësua nga opozita për të çuar deri në fund. Megjithatë, brenda sfazës së gjithë asaj atyre rrethanave që krijuan para 30 qershorit, zgjedhjet arritën të mbaheshin, më shumë se gjysma e qytetarëve që marrin pjesë historikisht në zgjedhje, morën pjesë në ato zgjedhje dhe bënda edhe zgjedhjen e tyre. Mirë, po, duke i dhënë mundësi komuniteteve që të ndryshonin qeverisjet në pushtetin lokal. Ne jemi në ngërç sot, sepse nuk bëjmë dot zgjedhje në Shkodër për shkak. Jo, juridikisht nuk kemi fare në ngërç. Po sepse po pse s'bëhet atë? Normalisht do të bëhet zgjidhje. Kjo është çështja e institucioneve, se cilat duhet të vinë në lëvizje për 45 ditëve duhet bën zgjedhjet e le të themi të jashtëzakonshme në një qendër ku ka probleme siç ndodhen në Shkodër. Si e zgjidhni ju për shkak? Ja ligjvënëse jeni juristë. Jo, nuk e zgjidhim ne dot vetë. Duhet ta zgjidhni institucioni për katës. Atë këtu kjo është një krizë institucionale. Për fat, nuk ka pse të përfshihet fare në këtë çështje, sepse gjykata kushtetuese nuk i takon të merret me datën e përcaktimit të zgjedhjeve të pjesshme apo të përgjithshme. Po kush do ta caktojë datën? Ndërkohë që për dekretin e zgjedhjeve të përgjithshme, gjykata ka shprehur qartësisht qëndrimin
që është akt administrativ individual dhe duke qenë i tillë ai merret në shërtim nga gjykatat administrative. Datën e Shkodrës zonja Felaj, kush duhet ta përcaktoj? Po çështja i takon Komisionin Qendror të Zgjedhjeve që duhet ta zgjidhë çështje. Nëse do kishit thirrur personin që e drejton Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, me gjatë do kishit një përgjigje. Unë nuk se sa fare po kaloj. Kam se t'u jap një përgjigje të tillë. Unë do t'ju them që edhe në rastin e atyre zgjedhjeve sjellja jon ka qenë korrekte, nëse kryetari i zgjedhur dha dorëshe, sa i takon zgjedhjeve që lidhen me konstituimin e Këshillit Bashkiak, ato ka ndodhur dhe Këshilli Bashkiak atje ka vijuar punën rregullisht. Kryetarja që është në detyrë, vijon të qëndrojë në detyrë për të parashikimeve të ligjit, sepse ligji e ka të lidhur me një afat të përcaktuar në mënyrë të qartë. Mbas 4 viteve, në të njëjtën ditë dhe datë të muajit që pat filluar të thonë do të përfundojmë si mandatin. Shkodrën pa kryetar bashkie, si nuk qëndron kjo? Shoh, këto nuk janë situata të pasgjithshme nga ligji, sepse deri në momentin e bërjes së zgjedhjeve është nën kryetari ose komandohet dikush i cili bën detyrën e kryetarit bashkisë. Mos harroni që këtë Këshillin Bashkiak për krah, kështu që nuk është nuk janë situata që nuk e kemi njohur më parë ose që ligji nuk adreson zgjidhje për to. Zoja Felaj, me që jemi drejt fundit, doja t'ju pyesje pak edhe për këtë debatin e madh që ka lindur së fundmi me informacionin që presidenti i Republikës ka marrë nga shërbimi informativ për djegjen e kuvendit për protestën e 8 qershorit. Me sa di, një grup deputetësh ju kanë kërkuar ju si komision sigurie ti kërkoni shishit nëse e ka apo jo këtë informacion. Si është e vërteta? Mund të ketë ndonjë lloj transparencë për publikun nëse ka patur realisht shërbim informativ këtë informacion që e ka dhënë presidentit apo jo? Për kërkesën e fjalë që tani më është bërë publike, ne edhe vendimin si Komision Sigurie kemi marrë, jo më larg se sa dita së pardje, së dy ditë më parë. Dhe kemi vendosur Komisionin e Sigurisë që natyrisht kërkesa e atyre deputetëve është e rregullt në pikpamje formale, sepse ka numrin e duhur të deputetëve që mund ta ngrenë atë kërkesë dhe i drejtohet një institucioni publik siç është shërbimi informativ shtetëror. Por ne do ta shtym në kohë dëgjesën me zotin Elidon Bendo për faktin e thjeshtë sepse Kuvendi i Shqipërisë ka ngarkuar një tjetër komision parlamentar, siç është Komisioni i Posaçëm i Timor, për çështjen e akuzës së ngritur ndaj presidentit të Republikës në lidhje me zhdekretimin e datës së 30 qershorit dhe do duhet që asnjë komision parlamentar, përfshi dhe komisionin ton, të mos ndryjë në çështë në gjatë hetimit që është duke zhvilluar ky komision. Pra do duhet që prova në fjalë sepse po themi që dokumenti ose dëshmia e drejtuesit të shish janë prova për atë komision, do duhet që të administrohen më parë nga ky komision që ne kemi dhënë tagër të plotë veprimi. Kuvendi ja ka dhënë, ligji për komisionet timore ja ka dhënë këtë tagër, kodi procedurës penale e vën mbi të tjerët dhe mandej nuk ka asnjë pengesë që ne drejtuesin e shishit të mund ta pyesim për këtë çështje ose për çdo çështje tjetër. Kuptohet që punën këtij komisioni ne nuk mund të bëjmë publike informacione të cilat janë konfidenciale. Kurse ajo që unë besoj që vlen për të shqetësuar opinionin publik, më shumë se sa kishte apo s'kishte një informacion, është fakti që presidenti edhe në rastin që e kishte këtë, ai te kaloi ato mekanizma që duhet i përdorte. Presidenti është drejton Këshillin Kombëtar të Sigurisë Kombëtare. Po. Ky këshill nuk është mbledhur, ky këshill nuk është njoftuar, parlamenti nuk është njoftuar. Pra nuk mund ta merrte atë vendim i vetëm. Pra edhe në atë rast ai veproi jo duke u bindur kushtetutës. Po bëri një vendimarrje krejt vetëm. Pra edhe nëse do të ishim pozitivë dhe do ta pranonin që kjo gjë ka ekzistuar në kohën kur ndodhi ai vendim. Po deri tani ne do mbetemi në një deri tani ne jemi të detyruar që të presim vendimarrjen e komisionit të timor. Zoja Felaj, megjithatë, meqense flasim për këtë betejën tuaj si mazhorancë me presidentin, vetë presidenti e ka pranuar që ka tejkaluar, le të themi, afatin, vetëm afatin e shpallës së dekretit në 13 tetor, sepse edhe vetë presidenti e di që afati ishte nga 15 marsi dhe në 30 qershor. Pra, këtë gjë vetë presidenti publikisht e ka pranuar. Po, ju do thoni që e ka pranuar, por e ka justifikuar. Po, a përbën kjo një shkelje të rëndë që ju ta çoni presidenti për shkarkim? Se, okej, te kalim afatesh, ne unë di mjaft raste në këtë periudhë kohë që janë te kaluar afat, vetë ju si parlamenti keni shkelur me 10 herë afatet për të caktuar krerë të institucionet të rëndësishme. Për shumë, kryetari i KLSH-s vazhdon t'i shkelet afati disa herë nuk po zgjidhet, ne nuk kemi një kryetar të KLSH-e prej muaj.
Pra te Kalina Fatash ne jemi mësuar në këtë vend. Jo, pa, asnjë propozim për kryetar të KLSH-s është mbajtur në sirtar, siç do të them më parë. Të gjitha propozimet janë shqyrtuar nga Komisioni për Katës i Ekonomisë dhe Financave dhe janë votuar në Kuvendin e Shqipërisë. Po mund t'i përmend ata, ata gjithë pamje nuk ka asnjë kaluar me 10 herë fat. Ka shkelje të afateve. Ju mund të konsideroni shkelje afateve që prej një kohë ka shë gjatë një vend ri vakant. Po, në kuptim të zbatimit të ligjit nga ana e institucionit të Kuvendit të Shqipërisë, nuk ka pasur asnjë lloj shkelje, sepse çdo kandidaturë është nështruar ligjesës. Pastaj çështja nëse pranohet ose jo është një çështje e lirisë. Pyetja ishte e lirisë tonë për ta pranuar ose jo. Është çështje e votuar. A përbën një shkelje të rëndë kushtetuese? Shikoni, e para punës komisioni hetimor, sikundër ju e dini, u bë mundur të ngrihej fal kërkesës së një grupi deputetësh. Po. Në atë kuotën që përcakton Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë. Pra që do të thotë që deri këtu, kjo reflekton te publiku, ose shprehet te publiku qëndrimin ton politik. Por ne nuk kemi mjaftuar që vetëm me qëndrim politik ndaj Presidentit të Republikës të shkojmë në shkarkimin e Presidentit të Republikës. Po. Përkundrazi, si asnjëherë tjetër, Kuvendi i Shqipërisë ka ftuar edhe opinionin e Komisionit të Venecës, që është një komision i njohur edhe i nderuar për eksperiencën e tij në fush, atë të njohës dhe interpretimit të kushtetutës, të kushtetutave. Dhe ne këtij komisioni të nderuar i kemi kërkuar posaçërisht të interpretoj dispozitat kushtetuese që lidhen me të drejtat dhe detyrat e Presidentit të Republikës. Në vlerësimin e komisionit hetimor dhe në sugjerimin përfundimtar që ky komision do t'i bëjë Kuvendit, do të hyjnë sigurisht edhe konsideratat politike, sepse natyrisht është një komision politik. Po. Por edhe konsiderata të tjera, siç janë ato që priten nga vendimi i Komisionit të Venecës, të lidhura ato me faktet e ndodhjes së ngjarjes. Presidenti vetëm së fundi e shprehu si një arsye çështjen e pasjes së një informacioni nga shërbimet sekrete për anullimin e datës së zgjedhjeve. Më parë nuk e pa shprehur këto. Madje, veprimi që ai bëri nuk provoi që të realizonte qëllimin që ai thotë se kishte në momentin që kreu këtë veprim. Sepse veprimi i Presidentit të Republikës në fakt e acaroi situatën, sepse ishte mbas veprimit të tij që filluan QKZ-t të bllokoheshin në të gjitha bashkitë të djathta apo ato që drejtoheshin nga LSI. Madje unë nuk e di, a është bërë publike, po besoj që në ato ditë të para fushatës duhet të jetë bërë publike që shkresat e të gjithë kryetarëve të bashkive të djathtë ose të Lëvizjes Socialiste për Integrim kishin të njëjtën përmbajtje dhe i referoheshin, i adresoheshin dekretit të Presidentit të Republikës. Pra thoshin, po e mbyll KZZ, po e mbyllim KZZ, sepse Presidenti i Republikës ka anulluar datën. Do mbyllim KQV se Presidenti i Republikës ka anulluar datën. Po heqim nga afishimi listat e zgjedhjeve se Presidenti ka anulluar datën. Kjo për ju është pra e gjitha kjo prodhoi një situatë kaotike, të vështirë. Djegja e shkollave nuk ndodhi rastisht, ndodhi se u provokua pikërisht kjo situatë në Shkodër apo kudo tjetër që ndodhi. Prandaj, e gjitha kjo e vënë në dyshim edhe vullnetin e presidentit, edhe mënyrën se si ai veproi, që është qartazi në kundërshtim me atë çfarë kushtetuta e detyron. Dhe pastaj mos harroni që kur kemi ngritur këtë komision, ne nuk kemi pasur parasysh vetëm këtë fakt. Ne kemi pasur parasysh që edhe më përpara, dhe në rastet e nevojës për dekretuar ministra të propozuar nga kryeministri, Presidenti i Republikës ka mbajtur qendrime të cilat vazhdimisht kanë krijuar ngërçe, vazhdimisht kanë krijuar tension dhe përplasje, dhe kjo shkon për te asaj që korniza kushtetuese e një presidentit të Republikës. Megjithatë, tash në këtë vendimarrje, natyrisht ne do presim Komisionin e Venecias, por krahas vendimarrjes politike do duhet edhe qendrimi i gjykatës kushtetuese për të. Falenderoj për këtë bisedë dhe besoj do kemi mundësi edhe herë të tjera për të diskutuar edhe për këtë kauza të rëndësishme kushtetuese. Unë shpresoj ta kemi shfrytzuar kohën në mënyrë sa më efektive. Faleminderit edhe një herë. Të nderuar teleshikues, kemi ardhur në fund të bisedës me kryetaren e Komisionit Parlamentar të Sigurisë, zonjën Ermonela Felaj. Natën e mirë dhe mirupafshim.